është zyra ku ishte përfaqësues që e shoqërinë civile të Partisë Socialiste për kryen e detyrës së tyre, meqense ato janë përfaqësues të ZAZ nr. 2, sot së bashku me Partinë Demokratike kanë ardhur për me dorëzu komisioner, siç mund të shikoni Leviza Socialiste për Integrim dhe Partia Demokratike, por nuk gjen përfaqësuesit as Partisë Socialiste, as shoqërinë civile. Sipas informacioneve që morëm nga administrata e Pallatit të Sportit, e kanë lanë që ta marrë ndërzim me javën tjetër, kur ishte dashë që të merë ndërzim që me datën 11 prill dhe punojësit për derisa paguen nga takset e popullit shqiptar, do të ishin sot në krye detyrës ose të punës. Kështu si, me qenë sa të nuk janë sot prezent, ne nga detyrum largohemi nga këtu, por të jeni të sigurt edhe ndjeni, Leviza Socialiste për Integrim së Bashku me Partinë Demokratike, do të mjekun komplet hapat i gjurë deri në kolegjë zgjedhor përsa përket dorëzimit antarëve të ZAZ-s dhe komisionerëve. Okay. Rrëzimi të komisionerëve paguhen me taksat e popullit, paguhen me taksat e tatim paguesve të biznesit të vogël dhe të madh, por këta prej tyre nuk është asnjë person në këtë zyrë. Informacionet në administratës që banojnë këtu thonë se nuk është paraqitur kërkush. Kështu që na sot, mbrana ligjit, mbrana afatit kohor, 30 ditë përpara, kemi ardhur të sjellim listën e komisionerëve, por siç e shihni edhe vetë, këtu nuk është asnjë person. Kështu që ne nuk dihemi, nuk dina me këtë merremi dhe kujt i drejtohena në qytetin tonë. Kështu që shej dalluset nuk ka në derë, asnjë informacion nuk mund të marrin kurrë. Kështu që ata dinë, Edvin Rama dinë se ku do të drejtohena dhe ku do të drejtohen votuesit që të marrin pjesë mas 30 ditë që do të votojnë. Pse keni ardhur për të dorëzuar listat ku në fakt nuk do të futen në qendër? Në keni ardhur me dorëzuar listat se gjithmonë na do të zbatojmë ligjin zgjedhor. Siç a zbatu edhe për KZAZ-t, për antarët e KZAZ-ve, si i kena dorëzu para afërsisht 2 javëve, edhe nuk i kanë pranuar, por ata mundohen, edhe dojnë të na fajsojnë, edhe dojnë të bëjnë me faj opozitën për gjithësi, por na gjithsesi na do të zbatojmë ligjin edhe do të rrim afateve në ku edhe në afatin e caktuar. Faleminderit.